Një vajzë e re, vajza e një shërbëtoreje, I shpëton jetën një të panjohuri në një moment kritik. Në ditët në vijim, ai e gjen veten të pushtuar nga një ndjenjë e çuditshme njohurie. Duke punësuar hetues, ai shpejt kupton se kjo shpëtimtare e thjesht mund të jetë fillimi I një zbulimi tronditës. Ajo që do të zbuloj mund të shkatërroj ose shëlboj të ardhmen e tij. Para se të dëgjoni këtë rrëfim të pabesueshëm, mos harroni të abonohuni në kanal për më shumë histori emocionuese. Nxehtësia mbyt se dukej se thithte gjithë energjinë nga rrugët e zhurmshme atë pasdite vere. Mark Aliu po ecte nëpër bulevardin kryesor, kostumi italian I ngjitur pas trupit nga djersa, kur ndiu një marramendje të çuditshme t'i pushtonte shisat. Në 42 vjeç, sipërmarrësi kishte ndërtuar një perandori financiare që e vendoste atë mes burrave më të pasur të Shqipërisë, por në atë moment, të gjitha paratë e botës nuk mund ta pengonin të dridheshin këmbët e tij si degëza të thata. U përpoq të mbështetej në shtyllën e parë që gjeti, por errësira tashmë I kishte pushtuar shikimin. Zërat përreth u bën njehon të largëta ndërsa trupi I tij po rrëzohej në mes të trotuarit. Turistët që kalonin aty pranë ndaluan të trembur, duke formuar një rreth burrit të rënë, por askush nuk dinte me siguri se çfarë të bënte. Disa pëshpëritnin të nervozuar, të tjerë merrnin celularët për të filmuar skenën e pazakontë. Ishte atëherë kur një vajzë 17 vjeçare kaloi turmën me një vendosmëri që kontrastonte me moshën e saj. Sofia kishte flokët e saj ngjyrë kafe të lidhura në një bisht kali të thjeshtë dhe mbante uniformën e vjetër të një shkolle publike. Pa hezitim, ajo u gjunjëzua pranë sipërmarrësit dhe vendosi duart mbi gjoksin e tij, duke filluar një masazh kardiak që kishte mësuar në një kurs bazë të ndihmës së parë të ofruar në komunitetin e saj. Të lutem, qëndro. Do të bëhesh mirë, përsëriste ajo ndërsa shtypte gjoksin e burrit me forcë dhe saktësi. Një grua më e vjetër, e cila kishte ardhur duke vrapuar nga një lokal aty pranë, ju afrua skenës. Ishte Roza, nëna e Sofis, e cila punonte si pastruese në objekte të ndryshme në qendrën e Tiranës për të mbështetur vajzën e saj. Sofia, çfarë po bën? Pyeti Roza, me frym. Nën, ai ka nevojë për ndihmë. A e thirrën ambulancën? Sofia nuk I ndalonte lëvizjet ritmike mbi gjoksin e Markut, duart e saj të vogla, por të forta duke e mbajtur zemrën e tij të rëndë. Roza vështroi fytyrën e burrit të pandërgjegjshëm dhe ndiu një drithërim të çuditshme t'i përshkonte shpinën. Kishte diçka të njohur në ato tipare, por nuk mund ta identifikonte se çfarë. Kostumi I shtrenjtë, ora e artë në kyçin e dorës, gjithçka tregonte se ishte dikush I rëndësishëm, por në atë moment ai ishte thjesht një qenie njerëzore që kishte nevojë për ndihmë. Paramedikët mbërritën 15 minuta më vonë, kohë e mjaftueshme që Sofia të mbante qarkullimin e sipërmarrësit funksional. Ndërsa shpëtimtarët morën përsipër kujdesin, duke përgatitur pajisjet dhe duke vendosur Markun në barel, Sofia u largua ngadalë, duart ende duke I dridhur nga adrenalina. Ju I shpëtuat jetën, tha një nga paramedikët nënës dhe vajzës. Nëse nuk do të ishte për masazhin kardiak, do të kishim humbur shumë kohë. Roza e tërhoqi Sofin nga dora, duke u përpjekur të largohej diskretisht nga turma që ende ishte grumbulluar rreth ambulancës. Ajo e dinte se njerëzit si ata nuk ishin mësuar të përfshiheshin në situata të tilla. Njerëzit e varfër duhej të kalonin pa u vënë re, veçanërisht kur kishte kamera aty pranë dhe gazetarët fillonin të mbërrinin. Nën, a do të bëhet mirë? Pyeti Sofia, duke shikuar pas ndërsa po largoheshin nga skena. Po, vajza ime. Ti bëre gjithçka që mundje. Roza shtrëngoi dorën e adoleshentes, por zemra e saj rrite fort për arsye që shkonin përtej shqetësimit për të panjohurin. Në spitalin privat më të shtrenjtë të Tiranës, Marku u zgjua 2 orë më vonë në një dhomë me pamje panoramike të qytetit. Koka I rrite dhe kishte pajisje të ndryshme të lidhura me trupin e tij, por ai ishte gjallë. Mjeku që po e trajtonte shpjegoi se kishte pësuar një sinkop vazovagale të rëndë, ndoshta e shkaktuar nga stresi ekstrem dhe lodhja. Zotëri Aliu, keni pasur shumë fat. Nëse nuk do të ishte për ndihmën e parë që morët në rrugë, gjendja juaj mund të ishte komplikuar seriozisht, shpjegoi kardiologu. Një vajzë e re e bëri masazh kardiak derisa mbërriti ambulanca. Marku u përpoq të kujtonte momentet para se të humbiste ndjenjat, por gjithçka ishte konfuze. Kishte një zë femëror të ri që I lutej të qëndronte. Një zë që I zgjonte një ndjenjë të çuditshme në gjoks, sikur ta kishte dëgjuar më parë diku larg në kujtesën e tij. Ku janë? Vajza dhe a kishte dikush tjetër me të? Fatkeqësisht nuk e dim, zotëri.
Ato u larguan para mbërritjes së ekipit ton. Nuk lan as emra, as kontakte. Gjatë 2 ditëve në vijim, ndërsa po shëroi në vëzhgim mjekësor, Marku nuk mund ta hiqte atë zë nga koka. Kishte diçka në të që e shqetësonte thellësisht, një njohuri e dhimbshme që nuk mund ta shpjegonte. Vendosi se duhej t'i gjente njerëzit që e kishin shpëtuar, jo vetëm për t'i falendëruar, por për të kuptuar pse ndjehej kaq i shqetësuar. Punësoi një agjenci private hetimi dhe dha të gjithë informacionin që kishte, një adoleshente rreth 17 vjeçare me flok kafe, uniformë shkolle publike, e shoqëruar nga një grua më e vjetër, ndoshta nëna e saj. Përshkrimi ishte i paqartë, por Marku ishte i vendosur t'i gjente. 3 ditë pasi u lirua nga spitali, ai mori një telefonat nga detektivi privat. Informacioni ishte i saktë, Sofia dhe Roza jetonin në një lagje sociale në periferi të Tiranës. Adoleshentja studionte në një shkollë teknike dhe nëna e saj punonte si ditore në shtëpi të ndryshme në qendër të Tiranës. Ajo që tha detektivi më pas, bëri që zemra e Markut të ndalonte pothuajse përsëri. Zotëri Aliu, ka diçka interesante rreth nënës së vajzës. Roza Carmini ka punuar në rezidencën tuaj shumë vite më parë. Ajo u pushua nga puna në rrethana, le të themi, delikate. Marku u ul ngadalë në koltukun e tij prej lëkure italiane, duart i dridheshin. Roza Carmini. Emri i jehoi në mendje si një jehon e një të kaluare që ai kishte provuar ta varroste. Kujtimet të fragmentuara filluan të formoheshin, një shërbëtore e re me sy të ëmbël, periudha më e errët e jetës së tij pas humbjes së babait dhe një natë që ndryshoi gjithçka. Në moshën 25 vjeçare, Marku kishte trashëguar bizneset e familjes pas largimit të papritur të babait të tij. Zia e konsumonte në një mënyrë që asnjë nga pasuritë e tij nuk mund ta lehtësonte. Ai kujtonte në mënyrë të paqartë një punonjëse që punonte në shtëpinë e familjes, dikë që i ofroi ngushëllim në një moment cenueshmërie ekstreme. Por pastaj erdhi akuza, pushimi i saj nga puna, skandali i mbuluar nga familja. Tani, 17 vjet më vonë, një vajzë e re në të njëjtën moshë si në atë kohë i kishte shpëtuar jetën. Një rastësi e pamundur po fillonte të shfaqej para syve të tij dhe Marku e dinte se nuk do të gjente paqe derisa të zbulonte të gjithë të vërtetën për atë natë që kishte provuar ta harronte për kaq shumë kohë. Fajsimi që kishte mbajtur në heshtje që atëherë filloi të zgjohej përsëri, më intensivisht se kurrë. Nëse dyshimet e tij ishin të sakta, vajza që i shpëtoi jetën mund të ishte shumë më tepër se thjesht një samaritane e mirë. Dhe kjo do të ndryshonte gjithçka. Marku e kaloi natën pa gjumë, duke shfletuar kujtimet e tij më të dhimbshme në kërkim të përgjigjeve. Ulur në zyrën e tij private, me pamje nga rrokaqjet e Tiranës, ai u përpoq të rindërtonte ngjarjet e 17 vjetëve më parë. Vila e familjes kishte qenë skenë e momenteve të errëta pas largimit të babait të tij, dhe Roza ishte aty gjatë ditëve më të këqija të jetës së tij. Ai e kujtonte atë si një vajzë pak vite më të madhe se ai, gjithmonë e gatshme dhe diskrete. Roza ishte punësuar nga nëna e Markut, Anjeza Aliu, për të bërë punët e shtëpisë. Ishte një grua e bukur, me buzëqeshje të ndrojtura dhe një shikim të butë, e cila dukej se kuptonte dhimbjen që ai mbante pa pasur nevojë për fjalë. Në javën e varrimit të babait të tij, Marku ishte izoluar në dhomat e tij, duke refuzuar vizitat e familjarëve dhe miqve të biznesit. Ishte Roza ajo që i sillte ushqimet, ajo që shqetësohej nëse ai po ushqehej, ajo që qëndronte në heshtje kur ai kishte nevojë për shoqëri pa biseda. Në gjendjen e tij të cenueshmërisë ekstreme, ai kishte gjetur tek ajo një strehë të papritur. Kujtesa e asaj nate ishte ende e mjegullt në mendjen e tij. Marku kujtonte dëshpërimin, vetmin që dukej se i gërryente shpirtin, dhe se si Roza ishte përpjekur ta ngushëllonte kur e gjeti duke qarë vetëm në bibliotekë. Ajo që ndodhi mes tyre kishte qenë impulsive, e mbushur me emocion të papërpunuar dhe nevojë për të ndjerë diçka përtej dhimbjes. Ai ishte i ri, i humbur, dhe ajo i kishte ofruar të vetmin lloj ngushëllimi që dukej real në atë moment. Në mëngjesin pasardhës, Anjeza e zbuloi Rozën duke dalë nga dhomat e Markut. Reagimi ishte i menjëhershëm dhe shkatërues. Matriarku i familjes Aliu akuzoi shërbëtoren se po përfitonte nga cenueshmëria e djalit të saj për të provuar të ngjitej në pozicion social. Roza u pushua nga puna në të njëjtën ditë nën akuzën e sjelljes së papërshtatshme dhe tentativës për manipulim. Marku, ende i ashpërsuar nga zia dhe i presionuar nga familja, nuk e kishte mbrojtur Rozën. E lejoi të dëbohej nga shtëpia pa asnjë bisedë, pa shpjegime, pa asnjë lloj mbrojtjeje.
Në muajt në vijim, ai u strehua në biznes, udhëtoi jashtë shtetit dhe gradualisht e varrosi atë episod thellë në ndërgjegjen e tij. Tani, 17 vjet më vonë, pjesët e enigmës filluan të bashkoheshin në një mënyrë që e tmerronte. Sofia kishte saktësisht moshën që do të kishte sot një fëmijë i ngjizur atë natë. Vajza që i shpëtoi jetën mund të ishte vajza e tij, e rritur në varfëri ndërsa ai grumbullonte pasuri të pafundme. Marku anuloi të gjitha angazhimet e ditës pasardhëse dhe u nis personalisht drejt periferisë së Tiranës, ku jetonin Roza dhe Sofia. Kontrasti mes lagjes së pasur të Tiranës ku ishte rritur dhe komunitetit që po vizitonte tani ishte brutal. Shtëpi të thjeshta shtrëngoheshin në rrugë të ngushta, fëmijët luanin mes zhurmës së autobusëve të mbipopulluar dhe aroma e ushqimit të lirë përzihej me nxehtësinë e lagësht të pasdites vonë. Ndaloi makinën e importuar përballë një shtëpie të vogël, të lyer me blu të zbeth, me grila në dritare dhe një kopsht të vogël ku disa lule po përpiqeshin t'i mbjetonin nxehtësisë. Duart i dridheshin kur trokiti në derën e drunjë të lyer. Roza hapi derën dhe bota dukej se u ndal për disa sekonda. Ajo kishte ndryshuar, sigurisht, 17 vitet kishin lënë shenja në fytyrën e saj, por sytë e saj mbeten të njëjtë. Shpreha e surprizës shpejt u shndërrua në diçka mes frikës dhe zemërimit të përmbajtur. "Çfarë dëshironi këtu, zotëri?" pyeti Roza, me zë të fortë por qartazi e tronditur. "Unë duhet të flas me ty dhe të falenderoj vajzën tënde që më shpëtoi." Roza shikoi anash, e nervozuar nga prania e makinës luksoze përballë shtëpisë së saj. Fqinjet tashmë kishin filluar të vështronin nga dritaret, kurioz për vizitën e pazakonë. "Nuk ka asgjë për të folur, zotëri Aliu." Sofia bëri atë që do të bënte çdo njeri i ndershëm. "Nuk kemi nevojë për falënderime. Të lutem, Roza. Vetëm disa minuta." Përdorimi i emrit të saj të parë e bëri atë të mbyllte edhe më shumë fytyrën. "Hyni shpejt. Nuk dua që fqinjet të krijojnë histori." Brendësia e shtëpisë ishte e pastër dhe e organizuar, por qartazi e thjeshtë. Mobilje të vjetra, mure me disa plasaritje të fshehura nga një pikturë e kujdesshme, një divan prej pëlure të zbehur por mirëmbajtur. Gjithçka aty fliste për dinjitetin e ruajtur pavarësisht vështirësive financiare. Sofia u shfaq në dhomë, duke ardhur nga kuzhina ku po përgatiste një vakt të lehtë pas shkollës. Kur pa Markun, fytyra e saj u ndriçua me një buzëqeshje të sinqertë. "Jeni ju? Burri nga rruga. Sa mirë që jeni mirë," thiri ajo, pa asnjë ligësi apo interes përveç shqetësimit njerëzor. Marku ndiu një ny në fyt kur shikoi adoleshenten. Kishte diçka në tiparet e saj, në mënyrën si buzëqeshte, që i zgjonte një njohuri shqetësuese. Ajo kishte sytë e errët të nënës, por forma e fytyrës i ngjante shumë asaj të tij në të njëjtën moshë. "Sofia, shko në dhomën tënde të mbarosh detyrat e shtëpisë," tha Roza, thatë. "Por nën, doja të dija si ndihet." "Tani, Sofia." Vajza u bind, por Marku vuri re se si ajo shikoi pas para se të ngjitej shkallëve të ngushta. Kishte kuriozitet të sinqert në sytë e saj, pa asnjë njohuri për historinë komplekse mes nënës së saj dhe atij burri. Kur mbetën vetëm, Roza kryqëzoi krahët dhe vështroi Markun me një përzierje sfide dhe lodhjeje. "Tani thuaj çfarë ke ardhur të bësh këtu? Pas 17 vjetësh." Marku mblodhi kurajën dhe vuri re një plag të vogël në krahun e Rozës, pothuajse të padukshme, por që i zgjoi një kujtim specifik. Në natën që kaluan bashk, ajo ishte prerë aksidentalisht me një gotë të thyer dhe ai vetë kishte kujdesur për plagën. "Roza, unë e kujtoj atë natë. Kujtoj gjithçka." Fytyra e saj u zbe, por qëndrimi i saj mbeti i fortë. "Nuk e di për çfarë po flet. Plaga në krahun tënd. Ti u preve me një copë xhami nga gota që hodha. Unë vetë pastrova plagën." Roza fshehu instinktivisht krahun, por ishte tepër vonë. Kujtimi ishte aty, i ekspozuar mes tyre si një plagë e vjetër që nuk ishte shëruar kurrë plotësisht. "Dhe çfarë rëndësi ka kjo tani? Ti tashmë ke bërë gjithë të keqen që mund të bëje. Sofia, ajo është vajza ime, apo jo?" Heshtja që pasoi ishte shurdhuese. Roza u ul rënd në divan, sikur këmbët nuk mund ta mbanin më. "Ti ma shkatërrove jetën atë ditë," tha ajo, me zë të ulët por të mbushur me dhimbje. "Nëna jote më dëboi sikur të isha një kriminal. Tha se isha një përfituese, se të kisha joshur për interes. Nuk munda të punoja më kurrë në shtëpi familjesh."
Reputacioni që familja jote më krijoi më ndoqi për vite me radhë. Marku u ul në karrigen përballë saj, duke ndjer peshën e çdo fjale. Unë isha i ri, Roza. Isha i humbur, po vuaja. Dhe ti mendon se unë nuk po vuaja gjithashtu? Ti mendon se ishte e lehtë për mua të zbuloj se isha shtatzën me një burr që më la të poshtërohesha dhe të dëbohesha pa thënë asnjë fjalë në mbrojtjen time? Ti nuk më kërkove kurrë për të më treguar për shtatzënin. Roza qeshi hidhur. Të kërkoja? Për çfarë? Për t'u poshtëruar përsëri? Për të dëgjuar se po shpikja histori për të marrë para? E dija se cila do të ishte reagimi yt. E dija se i përkisnin botëve të ndryshme dhe se ti kur nuk do ta pranoje përgjegjësinë. Marku uli kokën, faji i rëndonte mbi supe si një mal, pra, Sofia vërtet është. Është vajza jote, po. Por kjo nuk të jep asnjë të drejtë mbi të. Unë e rrita vetëm, punova në 3 punë për ta vënë në shkollë, i mësova vlera që pasuria jote kur nuk mund t'i blinte. Sofia është vajza ime. Biseda u ndërprej nga zhurma e vajzës që zbriste shkallët. Ajo kishte mbaruar detyrat e shtëpisë dhe, kurioze për vizitën e zgjatur, vendosi t'u bashkohej përsëri. A mund të pyes pse keni ardhur të na vizitoni, zotëri? Pyeti Sofia, me pafajësinë e dikujt që nuk kuptonte tensionet themelore të situatës. Marku shikoi Rozën, e cila i bëri një shenjë të qartë me sy, asnjë fjalë për të vërtetën. Doja t'ju falenderoja personalisht që më shpëtuat. Dhe të ofroja një mënyrë për të shpërblyer. Si të shpërblesh? Pyeti Sofia, e intriguar. Sofia shko përgati darkën, ndërhyri Roza, por Marku vuri re se edhe ajo donte të dëgjonte përgjigjen e tij. Dua t'ju ndihmoj. Financiarisht. Me studimet e Sofis, me një shtëpi më të mirë. Nuk kemi nevojë për bamirësi, tha Roza, e vendosur. Nuk është bamirësi. Është përgjegjësi. Fjalët mbartnin një peshë që Sofia nuk e kuptonte plotësisht, por ajo ndjeu tensionin në ajër. Kishte diçka mes nënës së saj dhe atij burri që shkonte shumë përtej një falënderimi të thjeshtë për ndihmën e parë. Marku e dinte se nuk do të largohej aty me përgjigje të lehta apo falje të menjëhershme, por kishte bërë hapin e parë. Vajza që i shpëtoi jetën ishte vërtet vajza e tij, dhe tani ai duhej të gjente një mënyrë për të riparuar 17 vjet mungesë pa shkatëruar stabilitetin që Roza kishte ndërtuar vetëm. Në javët që pasuan atë vizitë të parë, Marku zhvilloi një këmbëngulje që e befasoi edhe vetë atë. Çdo ditë, me besnikëri, shfaqej në derën e shtëpisë blu të zbetë me gjeste të vogla që dukeshin të rastësishme, por që ishin planifikuar me kujdes. Ndonjëherë sillte fruta të freskëta, duke thënë se kishte bler tepër në treg. Herë të tjera vinte me libra shkollor, duke pretenduar se mund të ndihmonin Sofin në studimet e saj. Roza i rezistonte çdo tentative për afrim, por Sofia, me kuriozitetin natyror të një adoleshenteje, filloi të interesohej sinqerisht për praninë e atij burri elegant që dukej se kujdesej aq shumë për të. Marku ishte thjesht një person i mirë që kishte vendosur të shpërblente një favor. Nën, pse je gjithmonë e tensionuar kur zotëri Aliu vjen të na vizitoj? Pyeti Sofia një pasdite, ndërsa ndihmonte Rozën të paloste rroba që ishin larë me dorë. Njerëzit si ai nuk bëjnë asgjë pa motive të fshehta, bija ime. Burrat e pasur nuk humbin kohë me njerëz si ne nga bujaria. Por ai duket i sinqert. Dhe shiko sa i lumtur bëhet kur flasim për studimet e mia, mendoj se ai vërtet kujdeset. Roza pshërtiu, duke e ditur se ishte e pamundur t'i shpjegonte vajzës rrjetën komplekse të emocioneve dhe fajit që lidhte familjen e saj me atë burr. Sofia ishte rritur pa praninë e një figure atërore dhe ishte normale që ajo të tërhiqej nga vëmendja mashkullore që Marku ofronte. Marku, nga ana e tij, zbuloi se të ishte pranë Sofis i zgjonte ndjenja që kur nuk i kishte provuar. Çdo buzëqeshje e saj, çdo histori rreth shkollës, çdo arritje e vogël akademike që ajo ndante, i mbushnin një boshllëk në gjoks që ai as nuk e dinte se ekzistonte. Për herë të parë në jetën e tij, ai kuptonte se çfarë do të thoshte dashuria pa kushte. Një ditë, kur Sofia përmendi se kishte nevojë për ndihmë me matematikën për një provim të rëndësishëm, Marku u ofrua ta mësonte. Roza hezitoi, por nevoja edukative e vajzës foli më fort se rezervat e saj personale. Vetëm për disa orë dhe unë do të jem e pranishme gjatë gjithë kohës, tha ajo, me vendosmëri. Marku ra dakord menjëherë, mirënjohës për çdo mundësi për të qenë pranë vajzës së re.
Gjatë seancave të studimit, ai zbuloi se Sofia kishte një inteligjencë të gjallë dhe kurioze, një etje për të mësuar që e emociononte thellësisht. Ajo ndëronte të studionte inxhinieri, por e dinte se kufizimet financiare e bënin këtë objektiv pothuajse të pamundur. Nëse arrit të fitoj një bursë, mund të shkoj në universitet, shpjegoi Sofia me sytë që i shkëlqenin nga shpresa. Nëna ime punon aq shumë për të më dhënë arsim. Dua që ajo të krenohet me mua. Marku ndjeu zemrën t'i shtrëngoi. Aty ishte vajza e tij, e shkëlqyer dhe e vendosur, duke luftuar për mundësi që ai mund t'i ofronte me një gest të thjeshtë. Por e dinte se Roza kur nuk do të pranonte ndihmë të drejtë për drejtë, sidomos prej tij. Ishte atëherë kur i erdhi një ide. Përmes një ndërmjetësi, ai financoi diskretisht një program bursash në inxhinieri për të rinj me të ardhura të ulta. Sofia u regjistrua pa e ditur se programi ishte krijuar posaçërisht për studentë si ajo, dhe kur u zgjodh, gëzimi i saj ishte ngjitës. Nën. E arrita. Fitova një bursë të plotë për të studiuar inxhinieri. Sofia kërceu nëpër shtëpinë e vogël, duke mbajtur letrën e pranimit sikur të ishte thesari më i madh në botë. Roza e përqafoi vajzën, por mbi shpatullën e Sofis i hodhi një vështrim të dyshimt Markut, i cili ishte i pranishëm në fesë. Ajo e njihte shumë mirë aftësinë e atij burri për të lëvizur male kur donte diçka. Çfarë rastësie interesante, murmuriti Roza Markut kur Sofia u ngjit lart për t'u treguar letrën fqinjve. Ndonjëherë jeta na jep shanse të dyta, u përgjigj ai, pa mohuar apo konfirmuar përfshirjen në program. Ti nuk mund të blesh një vajzë, Mark. Nuk po përpiqem të blej asgjë. Po përpiqem të jem babai që duhet të kisha qenë që në fillim. Fjala baba, e thënë me zë të lartë, bëri që Roza të heshte. Deri atëherë, ata kishin vallëzuar rreth të vërtetës, por nuk ishin përballur drejt për drejt me të. Marku vazhdoi, me zë të ulët por të fortë. E di që bëra gabime të tmerrshme. E di që isha frikacak dhe egoist. Por Sofia është vajza ime, Roza, dhe unë humba 17 vjet të jetës së saj. Nuk dua të humbas asnjë ditë më shumë. Para se Roza të mund të përgjigjej, Sofia u kthye, rrezatuese nga lumturia. Marku vendosi se ishte koha për të bërë hapin tjetër. Sofia, si thua nëse të marr nga shkolla disa herë? Mund të ham akullore dhe të flasim për studime. Seriozisht? Do ta bënit këtë? Sytë e Sofis shkëlqyen nga gëzimi i sinqert. Roza donte të protestonte, por pa lumturinë në fytyrën e vajzës dhe nuk pati kuraj t'i mohonte atë gëzim të vogël. Vetëm nëse dëshiron, bija ime. Dhe gjithmonë me orare të kombinuara. Sigurisht që dua. Kështu filloi një rutinë që do të ndryshonte jetën e të treve. Marku filloi të merrte Sofin nga shkolla 2 herë në javë, gjithmonë në kohë, gjithmonë me humor të mirë. Ata shkonin në akullore të thjeshta të lagjes, flisnin për ëndrat e saj dhe ngadalë, Marku filloi të kuptonte personalitetin e vajzës që kishte humbur gjatë rritjes. Sofia ishte e ëmbël, por e vendosur. Kishte një ndjenjë të mbret drejtësie dhe shqetësohej sinqerisht për problemet e njerëzve përreth. Ishte pikërisht lloji i personit që Marku do të ishte krenar ta kishte rritur, nëse do të kishte pasur mundësinë. Por prania e vazhdueshme e një burri të pasur në lagje filloi të zgjonte dyshime mes fqinjve. Komentet e përshpëritura u përhapën nëpër rrugët e ngushta si zjarr në bar të thatë. Pse një milioner vjen këtu çdo javë? Duhet të jetë i interesuar për Rozën. Grua e bukur ende, pavarësisht moshës. Ose ndoshta për vajzën. Epe si e shikon vajzën? Kjo nuk është normale. Njerëzit e pasur nuk bëjnë bamirësi pa dashur diçka në këmbim. Fjalët arritën në veshët e Rozës përmes një fqinjeje me qëllime të mira që shqetësoi për reputacionin e familjes. Roza, e dashur, duhet të kesh kujdes. Njerëzit po komentojnë për vizitat e atij burri. Disa po thonë gjëra të pakëndshme. Roza ndjeu stomakun t'i fundosej. Ishte pikërisht ajo që kishte frikësuar gjithmonë. Prania e Markut në jetën e tyre po krijonte llojin e spekulimeve që mund të njollosnin reputacionin që ajo kishte luftuar aq shumë për ta rindërtuar pas poshtërimit të 17 vjetëve më parë. Atë natë, kur Marku erdhi të merrte Sofin për një tjetër nga bisedat e tyre, Roza e ndaloi në derë. Nuk mund të vish më këtu kaq shpesh. Fqinjet po komentojnë. Çfarë lloj komentesh? Llojin që një nën beqare nuk duhet të dëgjoj për veten dhe vajzën e saj.
Marku ndjeu një val zemërimi. Atëherë le të ndalojmë së fshehuri. Le të tregojmë të vërtetën. Të vërtetën? Ti do ta ekspozosh Sofin ndaj llojit të skandalit që familja jote krijoi rreth meje? Do që ajo të zbuloj se u ngjis në një moment dobësie dhe se babai i saj kaloi 17 vjet duke pretenduar se ajo nuk ekzistonte? Nuk ishte kështu. Ishte pikërisht kështu. Sofia u shfaq pas nënës duke vënë re tensionin në bisedë. Ndodhi diçka? Pse po ziheni? Marku shikoi vajzën, zemra i thyej kur shihte konfuzionin dhe shqetësimin në sytë e saj. Nuk është asgjë, Sofia. Vetëm disa probleme të rriturve. A ka të bëjë me mua? Me miqësinë tonë? Fjala miqësi jehoi dhimbshëm në ajër. Marku e dinte se ishte shumë më tepër se kaq, por gjithashtu e dinte se nuk kishte të drejtë ta definonte marrëdhënien pa pëlqimin e Rozës. Sigurisht që jo, e dashur, u përgjigj Roza duke detyruar një buzëqeshje. Vetëm po rregullojmë disa orare. Por Sofia nuk ishte budallaqe. Në 17 vjet ajo kishte mësuar të lexonte emocionet e të rriturve me saktësi. Kishte diçka që ndodhte mes nënës së saj dhe Markut që shkonte shumë përtej falënderimit për ndihmën e parë. Mënyra si shikonin njëri tjetrin, tensioni që shfaqej sa herë që mbeteshin vetëm, vëmendja e tepërt që ai i kushtonte asaj, e gjithë kjo krijonte një ndjenjë misteri që nuk i largohej nga koka. Nën, tha ajo atë natë, ndërsa po përgatiteshin për të fjetur, pse duket sikur ti dhe zotëri Marku njiheni prej shumë më gjatë se nga ajo ditë në rrugë? Roza pretendoi se ishte e zënë duke rregulluar dollapin, duke shmangur shikimin e mprehtë të vajzës. Është përshtypja jote, Sofia. Nuk është përshtypje. Dhe pse kujdeset kaq shumë për ne? Jo se po ankohem, më pëlqen shumë, por është e çuditshme, apo jo? Roza u ul në cep të shtratit dhe i ledhatoi flokët vajzës. Disa njerëz thjesht kanë zemra bujare, bija ime. Por sytë e tu bëhen të trishtuar sa herë që flisni. Sikur ka diçka që nuk po ma tregoni. Intuita e Sofis ishte më e mprehtë nga sa Roza kishte imagjinuar. Adoleshentja po fillonte të kuptonte se kishte sekrete mes të rriturve në jetën e saj, dhe kjo e shqetësonte thellësisht. Ajo ishte rritur në një marrëdhënie transparence të plot me nënën, dhe tani ndjente se diçka e rëndësishme po i fshihej. Marku, nga ana e tij, u kthye në vilën e tij atë natë me zemër të rënduar. Çdo ditë që kalonte, bëhej më e vështirë të mbahej sekreti. Sofia meritonte të dinte të vërtetën për identitetin e saj, por Roza kishte arsye të vlefshme për frikën e saj. Zbulimi mund ta ekspozonte vajzën ndaj një lloji vëmendjeje publike që mund të shkatëronte paqen që ato kishin ndërtuar bashkë. Javët në vijim kaluan në një atmosferë tensioni në rritje. Marku vazhdoi vizitat e tij, por tani ato ishin më të rralla dhe më diskrete. Ai kishte marrë me qira një makinë të zakonshme për të zëvendësuar automjetin luksos që tërhiqte aq shumë vëmendje në lagje, por ende ndjente shikimet kurioze të fqinjëve sa herë që shfaqej. Sofia, ndërkaq, zhvilloi një obsesion të heshtur për të kuptuar natyrën e vërtetë të marrëdhënies mes nënës së saj dhe Markut. Ajo filloi të vëzhgonte detaje që më parë kalonin pa u vënë re, mënyra si dridheshin duart e nënës së saj kur Marku arrinte, mënyra si ai e shikonte me një përzierje dashurie dhe pendimi, dhe sidomos, ngjashmëria fizike mes saj dhe sipërmarrësit që bëhej më e dukshme me çdo takim. Një mëngjes, ndërsa po bëhej gati për shkollë, Sofia u vendos para pasqyrës dhe vërtet studioi tiparet e saj për herë të parë. Forma e fytyrës së saj, vija e nofullës, madje edhe mënyra si buzëqeshte, e gjithë kjo i bënte jehon karakteristikave që ajo kishte vënë re tek Marku gjatë bisedave të tyre. Nën, tha ajo gjatë mëngjesit, me zë të kujdesshëm dhe të rastësishëm, a ke foto të mia kur isha bebe? Roza pothuajse e rrëzoi filxhanin e kafes. Pse kjo pyetje pa pritur? Kuriozitet. Dua të shoh si isha e vogël. Dhe dua të shoh nëse i ngjaja më shumë ty apo babait tim. Heshtja që pasoi ishte e mbushur me kuptim. Roza nuk i kishte treguar kur fotot e asaj periudhe Sofis, duke pretenduar gjithmonë se ishin humbur gjatë një lëvizjeje. Në të vërtetë, ajo kishte fshehur të gjitha imazhet e viteve të para të jetës së vajzës, sepse ato e bënin ngjashmërinë me Markun shumë të dukshme. Ti e di që i humbëm ato foto kur u zhvendosëm nga ajo shtëpi e vjetër, gënjeu Roza, duke u rryer veten për këtë. Dhe për baban tim kur nuk doje të më tregoje kush ishte? Roza ndjeu sikur toka po zhdukej nën këmbët e saj.
Gjatë 17 vjetëve, ajo kishte arritur ta shmangte këtë bisedë me evazive të buta dhe premtime kur të rritesh. Por Sofia tani ishte 17 vjeç dhe nuk ishte më një fëmijë që pranonte përgjigje të paqarta. Babai yt ishte një person i komplikuar, Sofia. Nuk ishte pjesë e jetës sonë. Por a e di ai që unë ekzistoj? Pyetja e goditi Rozën si një grusht në stomak. Sepse tani Marku e dinte dhe ajo mund të shite në sytë e tij dëshpërimin për të qenë pjesë e jetës së vajzës që kishte humbur. Është e komplikuar, e dashur. Gjithçka është e komplikuar kur bëhet fjalë për baban tim, vuri re Sofia me një trishtim që i theu zemrën Rozës. Ndonjëherë pyes veten nëse ai mendon për mua, nëse i mungoj, nëse. Sofia, ndalo të lutem. Pse, nën? Pse nuk mund të ëndërroj as të kem një baba? Roza u ngrit papritur nga tavolina, lotët po i kërcënonin të binin. Sepse ndonjëherë ëndrat mund të shndërrohen në makthe, bia ime. Sofia mbeti vetëm në kuzhinë, më e hutuar se kurrë. Kishte diçka thellësisht të gabuar që po ndodhte, dhe ajo ishte e vendosur të zbulonte se çfarë ishte. Atë ditë, gjatë pushimit në shkollë, Sofia mori një vendim që do të ndryshonte gjithçka. Përdori telefonin e sekretarisë për të telefonuar zyrën e Markut. Ajo e kishte mësuar përmendësh numrin nga që e kishte parë Rozën ta shënonte aq shpesh kur ai telefononte për të koordinuar vizitat. Zotëri Aliu, jam Sofia. Kam nevojë të flas me ju për diçka të rëndësishme. Mund të më takoni në sheshin pranë shkollës sot pasdite? Marku anuloi menjëherë një takim të rëndësishëm. Urgjenca në zërin e Sofis e shqetësoi thellësisht. Kur u takuan në shesh, Sofia shkoi direkt në thelb me guximin tipik të rinis. E di që ka diçka mes jush dhe nënës sime që nuk po ma tregoni. Dhe unë jam 17 vjeç, nuk jam më fëmijë për të mbrojtur nga të vërteta të vështira. Marku u ul në stol pranë saj, zemra i rrite fort. Ky ishte momenti që ai e friksonte dhe e dëshironte njëkohësisht. Sofia, kam vënë re se i ngjajmë njëri tjetrit. Shumë. Dhe nëna ime bëhet e çuditshme sa herë që flas për baban tim. Dhe ju më shikoni sikur më njihni prej shumë kohësh. Marku mbylli syt, duke luftuar me lotët. Vajza e tij ishte inteligjente dhe guximtare, pikërisht siç e kishte imagjinuar se do të ishte. Ke të drejtë. Ka diçka që nuk është thënë. Jeni baba im? Pyetja fluturoi në ajër mes tyre si një bombë gati për të shpërthyer. Marku shikoi në sytë e errët të Sofis, aq të ngjashëm me ata të Rozës, por me një vendosmëri që ajo e kishte trashëguar prej tij. Unë besoj se po. Por duhet të sigurohemi. Sofia ndjeu sikur bota kishte ndaluar së rrotulluari. Një pjesë e saj kishte ditur gjithmonë se diçka mungonte në jetën e saj, një pjesë e enigmës së identitetit të saj që nuk ishte bashkuar kurrë. Tani, ajo pjesë kishte emër dhe fytyrë. Pse nëna ime nuk më tregoi kurrë? Marku mori frym thellë, duke e ditur se duhej të ishte i sinqert pa shkatëruar marrëdhënien mes nënës dhe vajzës. Sepse ajo ka arsye për të mos më besuar. Unë bëra gabime të rënda në të kaluarën, Sofia. Gabime që e lënduan thellë nënën tënde. Çfarë lloj gabimesh? Isha frikacak kur duhej të isha guximtar. E lash të dëmtohej nga afërsia jon. Dhe nuk isha i pranishëm kur ju kishit nevojë për mua. Sofia i përpunoi këto informacione në heshtje. Gjatë gjithë jetës së saj, ajo kishte imagjinuar skenar të ndryshëm se kush do të ishte babai i saj. Ndonjëherë fantazonte se ai ishte një hero që kishte humbur përgjithmonë. Herë të tjera, friksohej se do të ishte dikush i keq që i kishte braktisur sepse nuk i interesonte. Kur nuk kishte marrë parasysh mundësinë që ai të ishte dikush që kujdesej, por që kishte dështuar. Dhe tani? Çfarë ndodh tani? Së pari, duhet të sigurohemi. Do të bëj një test ADN. Nëse konfirmon që jam babai yt, atëherë do të kemi një bisedë shumë të gjatë për të ardhmen. Dhe nëna ime? A e di ajo që po flasim për këtë? Jo. Dhe ajo do të zemërohet shumë me mua që po bëj këtë bisedë me ty pa lejen e saj. Sofia buzëqeshi për herë të parë që nga fillimi i bisedës. Më lër mua të kujdesem për nënën time. Ajo më mbron shumë, por në thelb e di që unë kam nevojë për të vërtetën. Marku ndiu një val krenarie për pjekurinë e vajzës.
Në 17 vjet, ajo tregonte një mençuri emocionale që ai e kishte fituar shumë vonë në jetë. Sofia, pavarësisht rezultatit të testit, dua që ta dish se unë kujdesem thellësisht për ty këta muaj të fundit, duke të njohur ty, kanë qenë më domethënësi të jetës sime. Edhe për mua, pranoi ajo, zëri i saj i butë. Gjithmonë kam ndjerë se diçka mungonte. Një pjesë e enigmës së jetës sime. Ndoshta ti je ajo pjesë. Ata qëndruan në heshtje për disa minuta, secili duke përthithur madhështinë e momentit. Më në fund, Sofia u ngrit. Më duhet të shkoj në shtëpi. Dhe ju duhet të caktoni atë test. Do t'i tregosh nënës tënde për bisedën tonë? Po. Por në mënyrën time, në kohën time. Marku e pa Sofin duke u larguar, zemra i ndarë mes shpresës dhe tmerrit. Nëse testi do të konfirmonte atë që ai tashmë e dinte në zemrën e tij, jeta e tij do të ndryshonte përgjithmonë. Por gjithashtu e dinte se Roza kur nuk do ta falte që kishte bërë këtë bisedë me Sofin pa lejen e saj. Atë natë, në laboratorin privat më diskret të Tiranës, Marku mblodhi material për testin e ADN-s. Mjeku garantoi se rezultatet do të ishin gati brenda 72 orësh, por për Markun, çdo orë dukej si një përjetësi. Ndërkohë, Sofia mbërriti në shtëpi me një vendosmëri të heshtur që Roza e njohu menjëherë. Ishte e njëjta shprehje që kishte vetë kur kishte marrë një vendim të rëndësishëm. Nën, duhet të flasim. Për çfarë, e dashur? Për baban tim. Për Markun. Dhe përse ju mendoni se mund të vazhdoni të më mbroni nga e vërteta. Roza ul ngadalë, duke e ditur se momenti që kishte friksuar për 17 vjet më në fund kishte ardhur. Nuk kishte më mënyrë për të shmangur ose shtyrë. Vajza e saj ishte rritur dhe kërkonte përgjigje që ajo meritonte t'i kishte. Çfarë do të dish, Sofia? Dua të di gjithçka. Dhe për herë të parë në 17 vjet, Roza filloi të tregonte të vërtetën për natën që ndryshoi të gjitha jetët e tyre, për burrin që u bë babai i munguar i Sofis dhe për sekretet që ajo kishte mbajtur vetëm për kaq shumë kohë. Biseda zgjati deri në agim, me lot, falje dhe, më në fund, lehtësimin e të mos pasurit më sekrete mes nënës dhe vajzës. 3 ditë më vonë, Marku mori telefonatën që konfirmoi atë që zemra e tij tashmë e dinte. Sofia ishte zyrtarisht vajza e tij. Testi i ADN-s nuk linte vend për dyshime. Tani ai duhej të vendoste si të përdorte këtë informacion për të ndërtuar një familje që kishte humbur për kaq shumë kohë, pa shkatëruar atë që Roza kishte ndërtuar me aq sakrificë. Marku e mbante zarfin me rezultatin e testit të ADN-s prej 3 orësh, pa guxim ta hapte. Ulur në zyrën e tij, me pamjen panoramike të Tiranës që shtrihej para tij, e dinte se ajo letër do ta ndryshonte jetën e tij përgjithmonë. Kur më në fund theu vulën, fjalët teknike konfirmuan atë që zemra e tij tashmë e dinte, probabilitet atësie 99. Sofia ishte vajza e tij. Ai anuloi të gjitha angazhimet e ditës dhe u drejtua menjëherë për në shtëpinë blu të zbehë. Këtë herë nuk kishte mënyrë për të shtyrë bisedën përfundimtare me Rozën. Rezultati i testit i dha jo vetëm konfirmimin shkencor, por edhe një guxim që nuk e kishte ndjerë kurrë më parë. Roza hapi derën me një shprehje që përzinte dorëheqjen dhe ankthin. Biseda me Sofin një natë më parë kishte zgjatur me orë të tëra, dhe ajo e dinte se ky moment ishte i pashmangshëm. Ti tregove asaj, tha Marku, jo si pyetje, por si një konstatim. Ajo ka të drejtë të di të vërtetën për origjinën e saj. Gjithmonë e ka pasur. Dhe tani? Roza e ftoi të hynte, por këtë herë atmosfera ishte ndryshe. Nuk kishte më sekrete për të fshehur, nuk kishte më mohim të mundshëm. Sofia ishte në shkollë, gjë që u jepte privatësi për një bisedë që duhej të kishte ndodhur 17 vjet më parë. Kam bërë testin e ADN-s, tha Marku, duke nxjerrë letrën nga xhepi i brendshëm i xhaketës. Dhe 99% probabilitet atësie. Roza mbylli syt, sikur ende mund të pretendonte se ky moment nuk po ndodhte. E dija. Gjithmonë e kam ditur. Pse nuk më kërkove kur, Roza? Pse e mbajte këtë vetëm? Sepse unë të njihja ty, Mark. Njëja familjen tënde, botën tënde. E dija se kur nuk do të pranonin një fëmijë të ngjizur me një shërbëtore. Dhe kisha të drejtë, apo jo? Nëna jote më dëboi nga shtëpia sikur të isha një kriminal vetëm duke dyshuar për atë që kishte ndodhur. Marku ul rënd në divanin e thjeshtë, pesha e fajit i shtypte supet.
Nëna ime. Anjeza gjithmonë ka qenë shumë mbrojtëse e reputacionit të familjes. Por kjo nuk justifikon frikën time. Ti ishte 25 vjeç, Mark. Ishte mjaftueshëm i rritur për të marrë vendimet e tua. Por zgjodhe të heshtësh dhe të më lësh të përballesha me pasojat vetëm. E di. Dhe më vjen shumë keq. Më shumë se sa mund ta imagjinosh. Pendimi yt nuk i kthen 17 vitet që Sofia u rrit pa baba. Nuk i fshin netët që kalova duke qarë, duke pyetur veten nëse kisha marrë vendimin e duhur për të mos të kërkuar. Nuk i paguam punët poshtëruese që më është dashur të pranoj për të rritur vajzën tonë. Fjalat tona e qëndrojnë në ajër mes tyre, e ngarkuar me kuptim dhe mundësi. Dua të jem pjesë e jetës së saj, Rosa. Dua të jem babai që duhej të isha që në fillim. Dhe ti mendon se është kaq e thjeshtë që mund të shfaqesh me paratë e tua dhe të blesh 17 vjet mungesë? Nuk ka të bëjë me paratë. Jo. Atëherë pse gjëja e parë që ofrove ishte ndihma financiare? Pse krijove një program bursash specifikisht për Sofin? Gjithçka që di të bësh është të zgjidhësh probleme me para. Marku u ngrit i frustruar. Sepse është e vetmja mënyrë që njoh për të treguar se kujdesem. Sepse dua që ajo të ketë mundësitë që unë mund t'i siguroj. Dhe ajo që ajo ka nevojë nga ti nuk mund të blihet, Mark. Ajo ka nevojë për prani, për konsistencë, për një baba që është aty në momentet e vështira, jo vetëm kur është i përshtatshëm. Para se Marku të mund të përgjigjej, dëgjuan derën e përparme që u hap. Sofia kishte ardhur nga shkolla më herët se zakonisht dhe tensioni në dhomën e ndenjes ishte i prekshëm. Përshëndetje nën, përshëndetje baba, tha Sofia duke testuar fjalën me kujdes, por edhe me një dozë sfide. Rosa dhe Marku u pan, të befasuar nga drejtimi i vajzës së re. Sofia, ne po flisnim për rezultatin e testit? Për si do të përballemi me këtë nga tani e tutje? Sofia la çantën e shkollës në tokë dhe u ul në karrigen përballë dy të rriturve. Sepse unë kam menduar shumë për këtë. Për çfarë ke menduar, e dashur? Pyeti Rosa, e shqetësuar nga vendosmëria në zërin e vajzës. Për të pasur një baba. Për si kjo ndryshon jetën tonë. Dhe për atë që unë dua. Marku u përkul përpara, i etur për të dëgjuar perspektivën e vajzës. Dhe çfarë dëshiron, Sofia? Dua të njoh. Vërtet. Jo si burrin e pasur që shfaqet këtu her pas here me dhurata të shtrenjta. Dua të di kush je, çfarë të pëlqen, si mendon. Dua që edhe ti të më njohësh mua. Por, bija, ndërhyri Rosa, gjërat nuk janë kaq të thjeshta. Pse jo, nën? Sepse kemi frikë nga ajo që do të thonë njerëzit? Sepse ai ka para dhe ne jo. Jam lodhur duke jetuar e fshehur. Marku ndiu një val krenarie për guximin e vajzës, por gjithashtu e kuptoi kompleksitetin e situatës. Sofia, unë dua të njëjtën gjë si ti, por nëna jote ka arsye për të shqetësuar. Bota ime është e komplikuar, plot me njerëz që mund të përpiqen të na dëmtojnë. Atëherë le të përballemi me këtë bashkë. Thjeshtësia e deklaratës së Sofis kontrastonte me kompleksitetin e emocioneve që qarkullonin në dhomë. Rosa e dinte se vajza e saj kishte të drejtë, por ende i friksoi pasojave të ekspozimit publik. 2 javë më vonë, vendimi u mor jashtë duarve të tyre. Një reporter investigativ kishte filluar të ndiqte Markun pasi kishte marrë një informacion anonim rreth vizitave të tij të shpeshta në lagjen sociale. Fotografi të Markut dhe Sofis duke ngrënë akullore bashkë u shfaqën në një blog thashethemesh me titullin Milioneri mër vajzën 17 vjeçare në lagje të varfër. Nënkuptimi ishte i qartë dhe shkatërues. Blogu sugjeronte se Marku ishte i përfshirë në diçka të papërshtatshme me një të mitur dhe se Rosa po lehtësonte këtë situatë për interes financiar. Rosa zbuloi për publikimin kur një fqinje i tregoi telefonin, e tmerruar. Fotografit tregonin Markun dhe Sofin në momente të pafajshme, por këndi dhe titujt krijonin një narrativ krejtësisht të shtrembëruar. Ata po thonë se ti po e shet vajzën tënde, Rosa, tha fqinja, e indinjuar. Të gjithë po komentojnë. Duhet të bësh diçka. Rosa ndjeu botën t'i shkatërrohej përsëri. Ishte pikërisht ajo që kishte frikësuar gjatë gjithë këtyre viteve. Shtypi e kishte kthyer situatën e saj në një skandal të ndyrë, duke e pikturuar atë si një nën pa skrupuj që shfrytëzonte vajzën e saj.
Kur Sofia erdhi nga shkolla atë ditë, e gjeti nënën e saj duke qarë në kuzhinë me telefonin në dorë. Nën, çfarë ndodhi? Roza i tregoi ekranin vajzës, e cila e lexoi artikullin me indinjat në rritje. Kjo është gënjeshtër. Ata nuk kanë të drejtë të. Ata kanë të drejtë të shkruajnë çfarë të duan, Sofia. Dhe njerëzit gjithmonë besojnë më të keqen. Sofia mori telefonin e saj dhe telefonoi Markun menjëherë. E pe çfarë po shkruajnë për ne? Po, Sofia. Avokatët e mi tashmë po punojnë për të hequr publikimin dhe për të paditur blogun për shpifje. Kjo nuk mjafton. Ata po shkatërrojnë reputacionin e nënës sime. E di, dhe unë do ta rregulloj këtë. Si? Marku mori frym thellë, duke e ditur se kishte ardhur momenti për të marrë vendimin më të rëndësishëm të jetës së tij. Duke thënë të vërtetën. Publikisht. Mark, jo, Roza kishte marrë telefonin nga duart e Sofis. Kjo do t'i përkeqësoj gjërat. Familja jote, bizneset e tua. Nuk më interesojnë bizneset, Roza. Dhe familja ime do të duhet ta pranoj. Sofia është vajza ime, dhe unë nuk do ta fshem më këtë. Atë natë, Marku thiri një konferencë shtypi në zyrën e tij. Gazetarë nga të gjitha mediat e Tiranës morën pjesë, kurioz për atë që sipërmarrësi më influent i Shqipërisë kishte për të deklaruar. Me Rozën dhe Sofin në krahun e tij, Marku shikoi direkt kamerat dhe tha fjalët që ndryshuan gjithçka. Unë jam Mark Rayleigh dhe Sofia është vajza ime. 17 vjet më parë bëra një gabim të tmerrshëm duke mos marrë përgjegjësinë time si baba. Roza Carmini e rriti vajzën ton vetëm, me dinjitet dhe dashuri, ndërsa unë ndërtoja një perandori financiare që nuk do të thot asgjë krahasuar me familjen që humba. Nënkuptimet e publikuara sot nuk janë vetëm të rreme, por mizore ndaj një gruaje dhe një vajze që meritojnë vetëm respekt dhe admirim. Heshtja në sallën e auditimit u pasua nga një shpërthim blicesh fotografike dhe pyetjesh të bërtitura. Marku ju përgjigj të gjithave me ndershmëri brutale për të kaluarën e tij, pendimin e tij dhe vendosmërinë e tij për të qenë një baba i pranishëm nga ai moment e tutje. Deklarata publike e Markut dominoi titujt e gazetave ditën tjetër. Sipërmarrësi pranon atësinë e vajzës 17 vjeçare ishte titulli kryesor, i shoqëruar nga analiza mbi guximin e tij për të pranuar publikisht një gabim të së kaluarës dhe mbi historinë e suksesit të Rozës si nën beqare. Por jo të gjithë ishin të kënaqur me zbulimin. Familja Aliu, veçanërisht Anjeza, nëna e Markut, ishte e tërbuar nga ekspozimi publik. Ajo kishte ndërtuar jetën e saj shoqërore bazuar në reputacionin e patëmet të familjes, dhe tani ndjente se ky reputacion ishte njollosur. Në mëngjesin pas konferencës, Anjeza u shfaq në derën e shtëpisë blu të zbetë, e shoqëruar nga 2 avokat dhe një punonjëse sociale. Roza Carmini, pyeti punonjësja sociale me zë zyrtar. Po, ne jemi këtu për të vlerësuar kushtet e jetesës së Sofis Carmini. Ka pyetje rreth përshtatshmërisë së ambientit aktual për një të mitur që tani është e njohur si trashëgimtare e një prej pasurive më të rëndësishme të Shqipërisë. Roza ndjeu sikur po jetonte makthin e saj më të keq përsëri. 17 vjet më vonë, familja Aliu po përpiqej përsëri t'i shkatërronte jetën, por këtë herë donin t'i merrnin edhe Sofin. Sofia, e cila kishte dëgjuar bisedën nga kuzhina, u shfaq në dhomë me një vendosmëri që befasoi të gjithë të pranishmin. Ju nuk keni të drejtë të vini në dyshim mënyrën si nëna ime më ka rritur. Ajo është nëna më e mirë në botë dhe unë nuk do të shkoj askund. Anjeza shikoi mbesën që po njite për herë të parë, duke parë tek ajo tipare të pagabueshme të familjes Aliu, por edhe një forcë karakteri që qartazi vinte nga Roza. Fëmijë, ti nuk i kupton implikimet e pozicionit tënd të ri social. Ke nevojë për edukim të duhur, ambient të përshtatshëm. Unë e kuptoj shumë mirë. Dhe e kuptoj që ju po përpiqeni të ndani një familje që sapo është ribashkuar. Ishte atëherë kur Marku mbërriti, i lajmëruar nga Roza për vizitën e papritur. Kur pa nënën dhe avokatët në shtëpinë e thjeshtë, shpreha e tij u ngurtësua. Nën, çfarë po bën këtu? Po mbroj interesat e familjes son, Mark. Dhe të vajzës sate. Vajza ime është plotësisht e mbrojtur aty ku është. Në një shtëpi pa kushte të përshtatshme? Me një grua që qartazi nuk mund të ofroj llojin e edukimit që meriton një Aliu. Me gruan që e deshi dhe e rriti vetëm ndërsa unë dështoja si baba.
Betejë sapo kishte filluar dhe të gjithë e dinin se lufta për kujdestarinë e Sofisë do të ishte shumë më komplekse se sa kushdo kishte imagjinuar. Betejë gjyqësore që pasoi ishte një nga më të ndjekurat nga shtypi kombëtar. Anjeza Aliu kishte punësuar avokatët më të mirë të Shqipërisë për të vënë në dyshim aftësinë e Rozës për të rritur një vajzë të re që tani ishte e njohur si trashëgimtare e një prej pasurive më të mëdha të vendit. Argumenti kryesor ishte se Sofia meritonte një ambient që korespondonte me pozicionin e saj të ri social dhe ekonomik. Nga ana tjetër, Marku befasoi të gjithë duke punësuar një ekip ligjor për të mbrojtur Rozën dhe për të sfiduar familjen e tij. Për herë të parë në jetën e tij, ai po luftonte kundër perandorisë familjare që kishte ndërtuar identitetin e tij, duke zgjedhur të qëndronte në anën e drejtë në vend të anës së fuqishme. Zotëri Aliu, tha avokati i familjes gjatë një takimi të tensionuar, ju po luftoni kundër interesave tuaja. Si trashëgimtare, Sofia ka të drejtë për një edukim dhe ambient të përputhshëm me pozicionin e saj. Sofia ka të drejtë të vazhdojë të jetojë me nënën që e deshi pa kushte për 17 vjet, u përgjigj Marku, i vendosur. Ky është pozicioni i vetëm që më intereson. Procesi u zvarrit për muaj të tërë. Gjatë kësaj periudhe, punonjës social bën vizita të rregullta në shtëpinë blu të zbet, duke analizuar çdo detaj të jetës së Rozës dhe Sofisë. Shtypi ndiqte çdo zhvillim, duke i kthyer familjen në personazhe të një drame kombëtare. Sofia, nga ana e saj, tregoi një pjekuri mbresëlënëse gjatë gjithë procesit. Refuzoi të intimidohej nga avokatët e familjes Aliu dhe mbeti e vendosur në pozicionin e saj se donte të vazhdonte të jetonte me nënën. Nëna ime më ka rritur me dashuri, vlera dhe dinjitet, deklaroi ajo gjatë një seance dëgjimore. Ajo punoi në 3 punë për të më vënë në shkollë, më mësoi rëndësinë e ndershmërisë dhe punës së palodhur. Nuk e shoh si një vil mund të jetë më e vlefshme se kjo. Roza e vështroi vajzën e saj duke folur me krenari të përzier me shqetësim. Sofia po rritej në mes të atij turbullimi, por Roza kishte frikë se ekspozimi publik mund të shënonte negativisht adoleshenten. Marku, ndërkaq, u përball me një mërgim të vërtet shoqëror. Shumë nga kolegët e tij sipërmarrës e kritikuan për larjen e rrobave të pista në publik dhe për kthimin e shpinës familjes së tij. Disa kontrata biznesi u anuluan dhe ai duhej të përballej me presionin e partnerëve që vinin në dyshim stabilitetin e tij emocional. Por për herë të parë në jetën e tij, Marku ishte në paqe me zgjedhjet e tij. Çdo ditë që kalonte duke bashkëjetuar me Rozën dhe Sofin, edhe nën presionin e procesit gjyqësor, e bënte atë të kuptonte se çfarë kishte vërtet rëndësi në jetë. Je i sigurt për atë që po bën? Pyeti Roza një natë, kur ishin vetëm në kuzhinën e vogël pasi Sofia kishte shkuar të flinte. Po humbet shumë për shkakun ton. Po fitoj gjithçka që ka vërtet rëndësi, u përgjigj Marku, i sinqert. Për herë të parë në jetën time, po bëj gjën e duhur. Edhe nëse familja jote nuk të fal kur, familja ime e vërtet është këtu, në këtë shtëpi. Pjesa tjetër është thjesht biznes. Kthesa në rast erdhi kur Anjeza bëri një gabim strategjik. Gjatë një seance dëgjimore veçanërisht të tensionuar, ajo bëri komente denigruese për origjinën sociale të Rozës, duke sugjeruar se njerëzit si ajo nuk kishin aftësi të kuptonin nevojat e dikujt nga klasa shoqërore superiore. Sofia, e cila ishte e pranishme në seancë, u ngrit menjëherë. Me gjithë respektin, zonja Anjeza, ju nuk dini asgjë për nevojat reale. Nëna ime kuptoi se unë kisha nevojë për dashuri, edukim dhe vlera. Ju duket se mendoni se unë kam nevojë për para dhe status. Kush nuk i kupton vërtet nevojat e një të reje? Gjykatësi, Dr. Viktor Mendili, vëzhgoi me kujdes sjelljen e të gjithë të përfshirëve gjatë muajve të procesit. Ishte një magjistrat i njohur për vendimet e tij të peshuara dhe për dhënien përparësi gjithmonë mirëqenies së të miturve të përfshirë në mosmarrëveshjet familjare. Në seancën përfundimtare, Dr. Viktor mori një vendim që befasoi të gjithë. Pas muajsh analizimit të kësaj çështjeje, bëhet e qartë se çështja thelbësore nuk është për burime financiare apo pozicion social, por për dashuri të vërtetë dhe stabilitet emocional, filloi gjykatësi. Sofia Karmini u rrit për 17 vjet nga një grua që tregoi për kushtim, dashuri dhe sakrificë të vazhdueshme për të siguruar më të mirën për vajzën e saj. Fakti që Roza Karmini rriti një vajzë kaq të ekuilibruar, inteligjente dhe me vlera të forta në rrethana financiare të vështira, vetëm sa dëshmon aftësinë e saj të jashtëzakonshme amësore. Anjeza u zbe, duke kuptuar se strategjia e saj ishte kthyer kundër saj.
megjithatë vazhdoi gjykatësi, gjithashtu njoh pendimin e sinqert dhe transformimin e zotëri Markreli, i cili ka treguar angazhim të vërtet për të riparuar gabimet e tij të kaluara dhe për të qenë një baba i pranishëm për Sofin. Marku mbajti frymën duke pritur vendimin përfundimtar. Prandaj, unë përcaktoj që kujdestaria kryesore e Sofis Carmini mbetet me nënën e saj, Rosa Carmini, e cila ka dëshmuar të jetë një nën shembullore. Zotëri Markreli do të ketë të drejtën e bashkëjetesës të gjerë dhe të pakufizuar me vajzën, duke përfshirë përgjegjësinë për të kontribuar në edukimin dhe mirëqenien e saj. Familja nuk krijohet nga imponimi ligjor, por nga dashuria dhe angazhimi i sinqert i treguar nga palët. Lehtësimi në familjen e vogël ishte i prekshëm. Sofia përqafoi Rozën me lot në sy, ndërsa Marku ndjeu sikur një peshë gjigante i ishte hequr nga supet. Anjeza doli nga gjykata në heshtje, e shoqëruar nga avokatët e saj. Humbja ligjore kishte qenë gjithashtu një humbje morale, dhe ajo e dinte se kishte humbur jo vetëm betejën gjyqësore, por edhe respektin e djalit të saj. Në muajt që pasuan vendimin gjyqësor, jeta e 3 personave u riorganizua në një mënyrë që asnjëri prej tyre nuk e kishte imagjinuar të mundshme. Marku, i cili kishte pësuar disa humbje financiare për shkak të kontratave të anuluara dhe presionit social, vendosi ta përdorte këtë situatë si një mundësi për të riformuluar plotësisht prioritetet e tij. Ai krijoi një fondacion të dedikuar për të ndihmuar nënat beqare dhe të rinjt me të ardhurat të ulta, duke përdorur Rozën si konsulenten kryesore të projektit. Rosa, nga ana e saj, zbuloi se kishte një talent natyror për administrim dhe menaxhim të projekteve sociale, duke gjetur më në fund një karrierë që i jepte qëllim përtej mbijetesës së thjeshtë. Kur nuk mendova se do të isha drejtore e diçkaje, tha Rosa Sofis një mëngjes, ndërsa po bëhej gati për një ditë tjetër pune në fondacion. Unë gjithmonë e dija se ti ishe e aftë për gjëra të mëdha, nën. Vetëm kishe nevojë për mundësinë e duhur. Fondacioni Shanset e Dyta, siç u pagëzua, u bë shpejt një referencë kombëtare në programet e mbështetjes sociale. Rosa zbuloi se përvoja e saj personale e tejkalimit e bënte atë unike të kualifikuar për të kuptuar dhe ndihmuar gra të tjera në situata të ngjashme. Sofia, ndërkohë, filloi studimet e saj në inxhinieri në Universitetin më të mirë të Tiranës, e mbështetur nga bursa që kishte fituar me merit të saj, por tani me mbështetjen emocionale dhe financiare të dy prindërve. Ajo u bë një nga studentët më të respektuara të klasës së saj, e njohur jo vetëm për inteligjencën e saj, por edhe për përullsinë dhe ndjenjen e drejtësisë sociale. Marku mësoi se të ishe baba ishte shumë më komplekse dhe shpërblyese nga sa kishte imagjinuar. Takimet e tij me Sofin nuk ishin më vizita të turpshme, ku ai përpiqej të kompensonte 17 vjet mungesë me dhurata të shtrenjta. Në vend të kësaj, ata zhvilluan një marrëdhënie të sinqertë bazuar në respektin e ndërsjellë, biseda të ndershme dhe përvoja të përbashkëta. Baba, tha Sofia një ditë, duke përdorur natyrshëm fjalën që më parë tingëllonte e çuditshme, faleminderit që luftove për ne. Faleminderit që më dhe një shans të dytë për të qenë baba yt. Në të vërtetë, kjo është shansi yt i parë real. Të tjerat ishin thjesht prova. Marku qeshi, duke admiruar mençurinë e vajzës së tij adoleshente. Ajo kishte të drejtë, gjithçka më parë kishte qenë përgatitje për këtë moment, ku ata më në fund mund të ishin një familje e vërtetë. Transformimi i Markut nuk kaloi pa u vënë re në rrethin e tij shoqëror. Shumë nga sipërmarrësit që fillimisht e kishin kritikuar filluan të admironin guximin e tij për të prioritetizuar familjen mbi status quo. Disa madje kërkuan këshillën e tij se si të balanconin suksesin profesional me jetën personale. Rosa, nga ana e saj, zbuloi se falja ishte një proces gradual. Ajo kur nuk do t'i harronte vitet e vështira që kaloi vetëm, por filloi të kuptonte se dënimi i Markut përgjithmonë për gabimet e së kaluarës nuk do t'i bënte dobi askujt, sidomos Sofis. Ti e di që nuk prisja të dashurohesha përsëri, i tha Marku Rozës në një nga netët kur ai darkonte në shtëpinë blu të zbeth, e cila tani ishte rinovuar, por duke ruajtur thjeshtësinë e saj origjinale. Të dashurohesh e përsëri, pyeti Rosa, e befasuar. Me ju të dyja. Me jetën që keni ndërtuar bashkë. Me familjen që më lejuat të bëhesha pjesë. Rosa buzëqeshi, duke ndjerë se më në fund kishte gjetur paqe me të kaluarën. Ndoshta kjo është vërtet një shans i dytë për të gjithë ne. Një vit pas vendimit gjyqësor, Sofia organizoi një festë të vogël për të festuar ditëlindjen e saj të 18.
Ishte një fest intime në shtëpinë që tani ishte vërtet një shtëpi për 3 persona që kishin mësuar se familja nuk përcaktohet nga gjaku apo paratë, por nga dashuria, angazhimi dhe respekti i ndërsjellë. Anjeza Aliu nuk kontaktoi më kur familjen. Ajo ishte zhvendosur në një fshat të brendshëm, ku jetonte një jetë të tërhequr, ende e hidhëruar nga vendimi i Markut për të zgjedhur familjen e tij të re në dëm të trashëgimisë familjare. Disa të afërm her pas here pyesnin për Markun dhe Sofin, por Anjeza gjithmonë ndryshonte temë. Marku, ndërkohë, zbuloi se marrëdhënia e tij me Sofin kishte zgjuar tek ai një bujari që shtrihej përtej familjes. Kompania e tij filloi të zbatonte politika më njerëzore, duke përfshirë lejen e zgjeruar të atësisë, mbështetjen për nënat beqare dhe partneritetet me organizata që ndihmonin familjet me të ardhura të ulta. Ke ndryshuar plotësisht, vuri re një mik i vjetër gjatë një darke biznesi. Më në fund kuptova se çfarë ka vërtet rëndësi, u përgjigj Marku. Të gjitha paratë e botës nuk vlen asgjë nëse nuk ke njerëz që i do për të ndarë jetën. Roza shikonte transformimin e Markut me një përzierje admirimi dhe kujdesi. Një pjesë e saj ende mbante plagët e viteve të vështira, por ajo e njihte se burri që kishte njohur 17 vjet më parë ishte shumë i ndryshëm nga burri që tani ishte pjesë e jetës së saj dhe të Sofisë. Ndonjëherë mendoj si do të ishte nëse ti do të kishe marrë përgjegjësinë që në fillim, tha ajo në një nga bisedat e tyre të gjata. Edhe unë mendoj për këtë. Por ndoshta unë nuk isha gati atëherë për të qenë babai që Sofia meritonte. Ndoshta më duhej të kaloja gjithë këtë për të kuptuar vërtet se çfarë do të thotë të duash dikë më shumë se veten. Sofia, duke dëgjuar bisedën nga kuzhina ku po përgatiste kafe për të gjithë, buzëqeshi. Prindërit e saj kishin gjetur një mënyrë për ta kthyer një histori dhimbjeje dhe braktisjeje në një narrativ shëlbimi dhe dashurie. Në natën e ditëlindjes së saj të 18, Sofia mbajti një fjalim që përmblodhi gjithçka që kishte mësuar gjatë atij viti të trazuar. Një vit më parë, unë isha një vajzë që ëndërroja të kisha një baba. Sot, unë kuptoj se të kesh një familje të vërtetë është shumë më tepër se sa të ndash material gjenetik. Ka të bëjë me njerëz që zgjedhin të qëndrojnë bashkë, veçanërisht gjatë momenteve të vështira. Ka të bëjë me faljen, me shanset e dyta dhe me dashurinë që rritet më e fortë përmes sfidave. Marku dhe Roza dëgjuan, të dy me lot në sy, duke kuptuar se vajza përballë tyre ishte bërë dikush e jashtëzakonshme, jo pavarësisht sfidave që kishin hasur, por për shkak të mënyrës si kishin zgjedhur t'i përballonin bashkë. Shtypi, i cili e kishte ndjekur historinë intensivisht për muaj të tërë, gradualisht humbi interesin ndërsa familja u vendos në një rutinë normale. Her pas here, shfaqej një artikull mbi punën filantropike të Markut ose suksesin e Rozës në fondacion, por aspekti sensacionalist i historisë i kishte lënë vendin një narrative shumë më të fuqishme mbi shëlbimin, faljen dhe fuqinë e dashurisë së vërtetë. Në fund të fundit, burri që kishte humbur ndjenjat në rrugën e një kryeqyteti shqiptar kishte fituar shumë më tepër se sa jetën e tij përsëri, ai kishte fituar një familje, një qëllim, dhe një kuptim se pasuria e vërtet nuk matet me llogari bankare, por me marrëdhënie që pasurojnë shpirtin. Roza, e cila kishte kaluar 17 vjet duke mbajtur një sekret dhe duke rritur një vajzë vetëm, më në fund kishte gjetur shfaqsim dhe respekt. Forca dhe dinjiteti i saj përmes viteve të vështira jo vetëm që kishin krijuar një vajzë të shuar, por gjithashtu kishin transformuar një burr që mendonte se dinte gjithçka për jetën. Dhe Sofia, e cila kishte filluar një histori duke i shpëtuar jetën një të panjohuri, kishte përfunduar duke shpëtuar 3 jetë, duke përfshirë të sajën, duke zbuluar një identitet dhe një familje që kishte ëndërruar gjithmonë, por kur nuk kishte guxuar të shpresonte. Shtëpia blu e zbet ende qëndronte në të njëjtën rrugë, por tani strehonte jo vetëm 2 gra që luftonin për të mbijetuar, por një familje që kishte mësuar se dashuria është vërtet e vetmja pasuri që rritet kur ndahet. Ndërsa dielli perëndonte mbi kryeqytetin shqiptar, 3 persona u ulën bashkë në dhomën e vogël ku ishin ndarë kaq shumë dhimbje dhe gëzim, duke kuptuar më në fund se ndonjëherë fitoret më të mëdha nuk vijnë nga marrja e asaj që mendonim se donim, por nga zbulimi i asaj që vërtet na duhej gjatë gjithë kohës. 3 muaj pas festës së 18 vjetorit të Sofisë, një shijimët binte mbi Tiranë kur Marku parkoi përballë shtëpisë blu të zbehë. Ishte një e premte mbrëma, dhe ai kishte krijuar zakonin të darkonte me Rozën dhe Sofin sa herë që ishte e mundur. Sot, megjithatë, ai mbante diçka të veçantë në duar. "Çfarë është kjo?" pyeti Sofia kur pa zarfin e madh që Marku mbante me kujdes. "Diçka që duhej të kishte ekzistuar shumë kohë më parë", u përgjigj ai me një buzëqeshje misterioze.
Roza i fshiu duart në përparse dhe ju bashkua atyre në dhomën e vogël të ndenjes. Marku hapi zarfin dhe nxori 3 dokumente zyrtare. Janë certifikata lindjeje të përditësuara, shpjegoi ai me zë të emocionuar. Sofia tani ti zyrtarisht mban mbiemrin Carmini Aliu. Dhe Roza. Ai hezitoi për një moment, nëse dëshiron, mund ta bëjmë këtë edhe më zyrtare. Roza e shikoi pa kuptuar plotësisht. Marku u ngrit dhe, për habin e të dyjave, u gjunjëzua para saj. Roza, e di që nuk mund t'i fshi 17 vitet që i kalove vetëm. E di që isha frikacak kur duhej të isha guximtar. Por mësova se dashuria e vërtet nuk ka të bëjë me momente perfekte, ka të bëjë me njerëz të papërsosur që zgjedhin të qëndrojnë bashkë dhe të rriten bashkë. Sofia mbuloi gojen me duar duke kuptuar se çfarë po ndodhte. Roza Carmini, vazhdoi Marku, duke nxjerrë një kuti të vogël nga xhepi, ti më dhe personin më të rëndësishëm në jetën time. Ti e rrite vajzën tonë me dashuri, dinjitet dhe vlera që unë kur nuk do t'i kisha mësuar vetë. Ti më tregove se të jesh i pasur nuk do të thotë të kesh para, por të kesh njerëz që i do të martohesh me mua. Heshtja që pasoi ishte e ngarkuar me 17 vjet histori, dhimbje, rritje dhe falje. Roza shikoi burrin e gjunjëzuar para saj, duke parë jo më të riun e humbur që kishte njohur në të kaluarën, as si përmarrësin e fuqishëm që ishte rishfaqur në jetën e saj, por burrin në të cilin ai ishte transformuar përmes udhëtimit që kishin bërë bashkë. Mark, tha ajo butësisht, kur isha e re dhe punoja në shtëpinë e familjes sate, ndonjëherë ëndërroja për momente si ky. Pastaj, kur lindi Sofia dhe erdhën vitet e vështira, mendova se nuk do të besoja më kurrë në fundet e lumtura. Marku uli kokën, duke pasur frikë nga përgjigja. Por, vazhdoi Roza, me një buzëqeshje që i ndriçoi të gjithë fytyrën, vajza jon më mësoi se fundet më të bukura të lumtura janë ato që ndërtojmë pasi kalojmë stuhil. Po, Mark. Unë pranoj të martohem me ty. Sofia lëshoi një klithmë gëzimi dhe u hodh në krahët e të dyve, duke krijuar një përqafim familjar që vulosi zyrtarisht bashkimin që tashmë ekzistonte në zemrën e të gjithë atyre. E dini që kjo do të thotë se do të duhet të durojmë Anjezën si vjerë, apo jo, bëri shaka Sofia, duke i bërë të gjithë të qeshnin përmes lotëve. Gjyshja jote do të duhet të pranoj që tani jemi një familje e vërtet, tha Marku, duke i vendosur unazën e thjesht por elegante në gishtin e Rozës. Dhe nëse ajo nuk pranon, problemi është i saj. Në javët në vijim, përgatitjet për dasmën zbuluan më shumë se si jeta e të gjithë kishte ndryshuar. Roza këmbënguli në një ceremoni të thjeshtë, por Marku këmbënguli që të ishte perfekte në detajet që vërtet kishin rëndësi. Ceremonia u zhvillua në kopshtin e fondacionit, shanset e dyta, i rrethuar vetëm nga njerëzit që vërtet ishin pjesë e udhëtimit të tyre. Sofia ishte shoqëruese e nuses, rrezatuese në një fustan blu që përputhej me sytë e saj të errët. Disa punonjës të fondacionit ishin të pranishëm, bashkë me fqinjet nga rruga ku filloi gjithçka. Anjeza nuk mori pjesë, por dërgoi një letër që Marku ia lexoi Rozës natën para dasmës. Bir, ende nuk i kuptoj plotësisht zgjedhjet e tua, por e pranoj që ke gjetur një lumturi që nuk e kam parë kurrë tek ti më parë. Nëse Roza dhe Sofia të bëjnë një burr më të mirë, atëherë ndoshta unë kam gabuar për shumë gjëra. Ju uroj të jeni të lumtur. Ishte një hap i vogël, por të dy e dinin se ishte maksimumi që Anjeza mund të ofronte në atë moment. Gjatë ceremonisë, kur erdhi momenti i betimeve, Marku befasoi të gjithë duke ju drejtuar së pari Sofisë. Sofia, ti nuk je vetëm vajza ime, ti je mësuesja ime. Më mësove se guximi i vërtet është të shpëtosh jetë, fjalë për fjalë dhe figurativisht. Më mësove se familja është zgjedhje, jo vetëm gjak. Të premtoj se do të jem babai që meritoj të jem, jo vetëm babai që mund të blej të jem. Sofia qau hapur, duke ndjerë se më në fund kishte familjen e plot që kishte ëndërruar gjithmonë. Pastaj Marku u kthye nga Roza. Roza, ti më shpëtove 2 herë. Një herë kur Sofia më ktheu në jetë dhe një herë tjetër kur më tregove si të jetoja vërtet. Të premtoj se kur më nuk do të largohem nga përgjegjësitë, kur më nuk do ta lë frikën të vendos për mua, dhe kur më nuk do të harroj se pasuria më e madhe që mund të kem është dashuria e familjes sime. Roza, me lot që i rridhnin në fytyrë, u përgjigj, Mark, ti më dhe mundësinë për ta kthyer historinë tonë të dhimbjes në një narrativ shprehse. Të premtoj se do të ndërtojmë së bashku një të ardhme ku vajza jon të di se mund të mbështetet tek ne gjithmonë dhe ku dashuria jon do të jetë shembull se shanset e dyta mund të jenë edhe më të mira se të parat.
Kur u shpallën burr e grua, Sofia ishte e para që i përqafoi, duke krijuar përsëri atë rreth dashurie që ishte bërë shenja dalluese e familjes së vogël. Festa ishte e thjeshtë, me muzikë lokale dhe ushqim të përgatitur nga vetë të ftuarit. Por kur dielli filloi të perëndonte mbi Tiranë, Marku, Roza dhe Sofia u gjetën vetëm në kopshtin e vogël të fondacionit, më në fund duke pasur një moment për të përthitur madhështinë e transformimit në jetën e tyre. Baba, tha Sofia, duke përdorur fjalën me natyrshmërinë e dikujt që gjithmonë e kishte thënë, a e kujton ditën që humbe ndjenjat në rrugë? Si mund ta harroja? Ishte dita kur filloi jeta ime e vërtetë. Po mendoja sikur të mos kishe humbur ndjenjat, sikur unë të mos kisha bërë masazhin kardiak, sikur nëna të mos ishte shfaqur. Mos mendo për këtë, e dashur, ndërhyri Roza. Fati ka mënyra misterioze për të rregulluar gabimet që bëjmë. Nuk ishte fat, tha Marku, me mendim. Ishte dashuri. Dashuria e Sofis për njerëz që as nuk i njihte. Dashuria e Rozës në rritjen e një vajze që shpëton jetë. Dashuria që transformon gabimet në bekime. Sofia buzëqeshi dhe mori duart e të dyve. Atëherë le të bëjmë një pakt. Pa marrë parasysh çfarë ndodh nga tani e tutje, ne gjithmonë do të kujtojmë se jemi një familje e ndërtuar me zgjedhje, jo me rastësi. Dhe se këto zgjedhje na bëjnë më të fortë. Pajtohem, tha Roza, duke shtrënguar duart e të dyve. Edhe unë, konfirmoi Marku. Dhe premtoj se do të përdor çdo ditë të jetës sime për të merituar shansin e dytë që më dhatë. Kur u kthyen në shtëpinë blu të zbet atë natë, tani zyrtarisht shtëpia e të treve, gjetën një surprizë. Fqinjet e gjithë rrugës ishin mbledhur dhe kishin dekoruar pjesën e përparme të shtëpisë me flamuj shumë ngjyrash dhe një poster ku shkruhej, mirë se vini në familjen e plotë. E gjithë rruga është e lumtur për ju, shpjegoi një fqinje e moshuar. Të gjithë ne e ndoqëm këtë histori që në fillim dhe jemi krenar për mënyrën si i përballuat të gjitha bashkë. Ishte Roza ajo që qau më fort këtë herë, duke kuptuar se jo vetëm kishte fituar një familje, por se gjithmonë kishte pasur mbështetjen dhe dashurinë e një komuniteti që e respektonte dhe admironte. Atë natë, të tre u ulën në kuzhinën e vogël ku kishin ndodhur kaq shumë biseda të rëndësishme. Sofia po bënte plane për vitin e saj të dytë të inxhinierisë, Roza po planifikonte zgjerime për fondacionin dhe Marku thjesht vëzhgonte dy gratë më të rëndësishme të jetës së tij, ende mezi duke besuar se më në fund mund ta quante atë vend shtëpi. E dini çfarë më impresionon më shumë në gjithë këtë histori, tha Sofia, duke vendosur 3 filxhan çaji në tavolinë. Çfarë? Pyetën Roza dhe Marku në të njëjtën kohë. Është që në fund nuk ishin parat ato që zgjidhen problemet tona. Ishte guximi për të thënë të vërtetën, për të përballur me gjykimin e njerëzve dhe për të luftuar për atë që është e drejtë. Parat madje penguan disa herë. Marku qeshi, duke kujtuar se si pasuria e tij fillimisht kishte krijuar më shumë probleme se sa zgjidhje. Vajza jote është shumë e mençur, Roza. Vajza jon, korrigjoi Roza, duke buzëqeshur. Dhe ajo e mësoi këtë mençuri duke u përballur me vështirësi që fëmijët e pasur nuk i hasin kurrë. Është e vërtet, pranoi Sofia. Por tani unë kam më të mirën e të dy botëve, forcën që mësova duke qenë vajza e nënës dhe sigurinë e të pasurit një baba që zgjodhi të luftoj për mua. Ndërsa nata përparonte në Tiranë, shtëpia e vogël blu e zbeth rrezatonte një dritë të veçantë, jo nga llambat e lira që ndriçonin dhomat e saj të thjeshta, por nga ngrohtësia e një familjeje që kishte provuar se dashuria e vërtet mund të kapërcejë çdo pengesë. Marku vështroi rreth kuzhinës modeste, duke menduar për të gjitha vilat luksoze që kishte banuar gjatë jetës së tij dhe e dinte me siguri absolute se kur nuk kishte qenë në një vend që vërtet mund ta quante shtëpi deri në atë moment. Roza vëzhgoi burrin dhe vajzën duke biseduar me entuziazëm për planet e së ardhmes dhe ndiu një mirënjohje të thellë që kishte pasur guximin të mbronte Sofin gjatë të gjitha atyre viteve të vështira. Çdo sakrificë kishte vlerëtur për të arritur në atë moment. Dhe Sofia, duke i shikuar prindërit që më në fund kishte arritur t'i ribashkonte, kuptoi se jeta e saj nuk ishte shënuar nga mungesa e një babai, por nga përgatitja për të njohur dashurinë e vërtet kur ajo më në fund do të shfaqej. Jashtë, Tirana vazhdonte jetën e saj të zhurmshme, indiferente ndaj mrekullive të vogla që ndodhnin në shtëpitë e thjeshta të periferive të saj. Por brenda shtëpisë blu të zbeth, 3 persona kishin zbuluar se lumturia nuk është të kesh gjithçka që dëshiron, por të vlerësosh gjithçka që ke kur ke njerëzit e duhur për ta ndarë.
Gjëja e fundit që Marku bëri para se të flinte atë natë të parë si familje zyrtarisht e plot ishte të shkruante një letër për baban e tij, i cili ishte larguar 17 vjet më parë dhe zia për të kishte filluar gjithë atë udhëtim. Baba, shkroi ai, e di që do të ishe krenar për familjen që më në fund arrita të ndërtoj. Mësova se të lësh një trashëgimi nuk ka të bëjë me paratë që grumbullojmë, por me dashurinë që mbjellim dhe jetët që prekim. Sofia mban gjakun tënd, por më e rëndësishme se kjo, ajo mban vlera që ti do t'i kishe admiruar. Rosa më mësoi se forca e vërtet nuk është pushteti, por rezistenca. Dhe unë më në fund kuptova se të jesh burr nuk është të mos tregosh kurrë cenueshmëri, por të kesh guximin të pranosh kur gabojmë dhe të luftosh për të rregulluar. Faleminderit që më dhe bazën që më lejoj, edhe pse vonë, të bëj zgjedhjet e duhura. Marku palosi letrën dhe e vendosi në sirtarin pranë shtratit, pranë certifikatës së martesës dhe fotove të familjes që tani ekzistonte zyrtarisht. Në ëndrrën e tij të parë si burr dhe baba i pranishëm, Marku pa Sofin përsëri duke i bërë masazh kardiak në mes të rrugës. Por këtë herë, kur ai u zgjua, nuk ishte vetëm në një spital. Ishte në shtëpi, i rrethuar nga familja e tij, më në fund duke kuptuar se ishte shpëtuar jo vetëm fizikisht atë ditë, por shpirtërisht, dhe se jeta që pothuajse kishte humbur në rrugë ishte kthyer shumë fish në dashuri, qëllim dhe plotësi. Shtëpia blu e zbeth flinte në paqe, duke strehuar ëndra për një të ardhme që më në fund ishte në dorën e të gjithë atyre që banonin aty. Fundi i historisë. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Markut, Rozës dhe Sofisë t'ju ketë prekur thellë në zemër. Kjo narrativ e shanseve të dyta dhe dashurisë së vërtet na mëson se nuk është kurrë vonë për të bërë zgjedhjet e duhura dhe se familja e vërtet ndërtohet me dashuri, jo me para. Për të vazhduar këtë udhëtim emocional, kemi përgatitur një listë speciale riprodhimi me histori po aq magjepsëse që eksplorojnë lidhjet komplekse familjare dhe forcën e faljes. Mund ta gjeni duke klikuar këtu pranë. Nëse kjo histori shëlbimi ju emocionoi, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe të lini pëlqimin tuaj në video. Çdo ditë sjellim rrëfime unike që tregojnë se si dashuria mund të transformojë jetë dhe të shërojë plagët e së kaluarës. Mos humbisni përmbajtjet tona të ardhshme dhe na gjeni në komente për të ndarë historitë tuaja të shanseve të dyta. Shihemi herës tjetër.